Mirëmëngjes zonja Xhixho, mirë se vini në Breaking. Kanë qenë ditë të ngarkuara këto për ju. Do doja të më jepit një koment nga momenti i arrestimit të presidentit të Lirisë, edhe për familjen tuaj kanë qenë ditë të vështira, sepse babai juaj ka qenë në arrest shtëpie dhe dje është ndryshuar masa e sigurisë, tashmë do të jetë në detyrim paraqitje një herë në muaj pranë prokurorisë së posaçme. Së pari, momenti arrestimit të presidentit Partisë Lirisë ka shokuar jo vetëm ne si pjesë Partisë Lirisë, po besoj gjithë opinionin publik, mënyrën banditeske si Zoti Meta u arrestua në mes të ditës nga forcat speciale me kapuç në një rrëmbim i cili është i pashoq. Gjithë ato pamje që në fakt turplojnë Shqiprinë, edhe se nuk flasim thjesht për arrestimin e Zotit Meta, po arrestimin e qytetarit të cilit pa dyshim që procedura e arrestimit është totalisht e paligjshme dhe nën kërcënimin e forcave speciale, ku shihet në një moment, unë kam publikuar edhe në rrjetet e mia sociale, që godasin Zotin Meta. Ndërkohë që duhet sqarojmë opinionin publik. Është lënduar Zoti Meta? Goditja që un kam parë, i ka shkaktuar dëm, le të themi serioz? Nuk di të ta them këtë, por patjetër që ka qenë një goditje hakmarrje politike ndaj Zotit Meta, ndaj opozitarizmit, ndaj çështjeve shumë të forta që ai ka mbrojtur, qoftë për sovranitetin, për kufit e Kosovës, për çështjen e detit, por edhe si një nga liderët kryesorë të opozitës. Sepse kujtojmë që arrestohet një nga liderët opozitës në mënyrë dhe në një shfaqje show të panevojshme. Fiori, Zoti Meta është paraqitur sa herë është thirrur në SPAK, është përballur me drejtësinë. Gjithmonë ka dhënë sqarimet e tij dhe nuk ka pasur asnjë moment rezistence nga ana e Zotit Meta. Pra pyetja është për çfarë ishte e nevojshme ai show, ku mënyra në mes të rrugës, në një trajtim shnjerëzor ndaj ish presidentit, ish kryeministrit, ish kryetarit të parlamentit, kujt i shërben e gjithë ajo shfaqje. Dhe nga ana tjetër kemi parasysh që është dhënë mesazhi dhe gjithë ajo shfaqje e policisë dhe ai urdhër politik që u zbatua aty ishte për dhënë mesazhe friksimi, siç ishte edhe në rastin Saljani. Pra kush flet, kush denoncon në këtë republikë, do të ketë këtë përfundim, do të ketë burgun. Por më lejoni të sqaroj që aty ka pasur shkelje të kodit procedurës penale. Pasi masa arrestit zbatohet nga oficer të BKH-s dhe jo nga forca speciale të pa identifikuara, me kapuç dhe me mjete të pa identifikuara. Nga ana tjetër, arrestimi i ligjshëm, momentin që ti shkon të arrestosh një person, një qytetar, dhe kjo është për informacion dhe për qytetarët, së pari ti duhet i japësh vendimin e gjykatës, së dyti duhet i parashtrosh gjithë të drejtat dhe detyrimet që ka, dhe ti krijosh mundësinë që ai të flasë me avokatin dhe të drejtën për të mbrojtur me avokat. Asnjë nga këto element nuk ka ndodhur në fraksion. Ka patur rezistencë nga Zoti Meta? Unë kam dëshminë e Artemisit, i cili ka qenë kryetari i Partisë Lirisë, ka qenë ato momente pranë Zotit Meta, dhe në pamje të parë ata kanë thënë që këtu po ndodh një rrëmbim, këtu po ndodh diçka e jashtëzakonshme, si të kjenë bandat duke pra janë përfshirë nga paniku, edhe Zoti Meta, edhe shoqëruesi i tij. Nuk di të them panik, di të them që pa dyshim që janë shqetësuar. Imaginoje veten tënde të të vinë 20 veta me maska, të pa identifikuar dhe të të ndalojnë në mes të rrugës kur ti je duke shkuar në selinë e partisë tënde për të vazhduar rutinën tënde. Dhe nga ai moment është kërkuar që nga Zoti Meta dhe Artemisi, kush është, çfarë, për çfarë keni ardhur? Kush është vendimi? Çfarë ka ndodhur? Çfarë po bëni? Pra janë kërkuar sqarime. Nuk janë dhënë këto sqarime, por janë është tërhequr zvarr në mënyrë shnjerëzore.
duke dhe qëllimi ka qenë për ta poshtruar, për ta denigruar, për dhënë mesazhe poshtruese ndaj një nga një vendim politik i zbatuar në atë formë. Ka vendime fjorit të gjykatës europiane drejtave të njeriut për mënyrën e arrestimit dhe arrestimet e paligjshme, sepse ky është një nga ato raste ekstreme ku është përdorur forcë, ku zyrtari i cili nuk ka asnjë precedent, qytetari, dhe po flas, nuk është çështja thjesht e zotit Meta, këtu çështja se cili nga ne. Jo, po flasim për një ish president i cili duhet të mbrojë nga garda dhe ka qenë pikërisht zoti Meta që e ka refuzuar mbrojtjen nga garda. Ndoshta po të ishte e pranishme garda do të shmange kjo situatë. E them këtë duke u nisur edhe nga një deklaratë shumë e fortë e sekretarit përgjithshëm të Partisë së Lirisë zoti Tedi Blushi, madje edhe sekretari për çështjet e sigurisë zoti Faik Basha e ka konfirmuar të njëjtën gjë në Breaking ditën e djeshme që është tentuar eliminimi i zotit Meta. Ku e bazoni këtë deklaratë kaq të fortë? Fiori, në qoftë se garda do të ishte aty. Dhe që ka detyrimin të mbrojë personalitetet zyrtare, garda disponon dhe armë. Dhe imaginoni në një moment të tillë, kur 20 veta të vinë, të rrethojnë, me makina të pa identifikuara, me kapuç, larkë qoftë mund të ndodhin dhe gjëra shumë të rënda. Që këshu, nëse flasim për pranin e gardës, prania e gardës në një moment tensioni, nuk e di si do kishte precipituar ajo gjendja. Dhe aty ka pasur dhe persona si pas dëshmisë të Artemisit, por edhe nga informacionet që ne kemi, persona të armatosur, të cilët kanë tentuar edhe eliminimin fizik, edhe nga denoncimi. I është drejtuar arma zotit Meta? Kur thoni ka patur? Unë di të të them që personat që kanë qënë nga forcat e policisë, kanë pasur dhe arma e shërbimi. Dhe këtë nuk është një çudi e madhe kur policia e shtetit të hyjnë forca speciale të hyjnë në parlament para një jave, hyjnë tek deputetët në mënyrë antiligjore, jashtë ligjit, në shkelje të ligjit, dhe kam qenë vetë prezent kur në një moment u gjendëm të rrethuar këtë nga policia, këtë nga forcat speciale. Pra mënyra si operon policia e këtij vendi është në mënyrë as pak ligjore dhe në mënyrë banditese. E mos harrojmë këtu episodet e shpive të 5 maj, se si fëmijët e vegjël në 2 të mëngjesit u nxorën zvarr nga shtëpia me gaz lotësielës. Pra këtu nuk flasim më për shtet ligjor. Këtu flasim për një polici e cila nuk vepron mbas ligjit, por vepron si një polici banditese.